Mirëdita të gjithëve, nuk e di pat lajmet apo jo, ose pat atë video që kisha ndarë me ju mbrëm, por doja që t'isha i pari dhe shumë pak e kanë parë dhe unë doja që të flisja për këtë dhe të diskutoja me ju. Japonezët, pra shkencëtarët japonezë, kanë zbuluar një lloj ilaçi që ta bëjnë që njeriu të jetojë deri në 250 vjet. Po, nuk është një fantazi. Pra kanë zbuluar një lloj ilaçi që mund të bëjë që njeriu të jetojë deri në 250 vjet. Dhe ky është një lajm madhështor, por unë dua ta diskutoj me ju dhe do të dëgjoni me vëmendje se pse dua ta diskutoj me ju. Bile doja t'ju thoshja që ky lloj ilaçi, sepse ata kanë zbuluar një lloj molekule që gjendet në trupin e njeriut, e cila është shkaktarja që plak njeriu, pra plak qelizat, plak njeriu, etj. Dhe derisa pastaj vjen vdekja. Dhe duke modifikuar këtë lloj molekule me anë të këtij ilaçi, shëron gjithë trupin. Madje shëron çdo sëmundje, nëse njeriu ka çdo lloj sëmundje, nga Alzheimer, nga diabeti, nga çfarë të doni. Dhe si përfundim bën edhe që qelizat e njeriu të ngadalsojnë vdekjen. Kjo shkakton pra që dal nga dal efektin domino që trupi i njeriu të pastrohet totalisht dhe ai të mund të jetojë deri në 250 vjet. Nëse ata kanë dalë publikisht, duhet të dini që janë bërë teste, padyshim, sepse nuk mund të flasësh ti nëse nuk je i sigurt për diçka, apo jo, si thoni ju. Dhe pyetja ime është, si do të jetojë njeriu 250 vjet në qoftë se ne kemi probleme për të jetuar 80 vjet sot, që s'është e vërtet që ne jetojmë 80 vjet, megjithatë unë dëgjoni me kujdes. Shikoni, njeriu ka probleme sot të organizimit për të jetuar 80 vjet. Bile duke sikur disa forca po përgatiten që të bëjnë një pastrim, si mund të themi, sepse nuk ka vend. Bile thuhet që nuk mundet që ky planet të mund të mbaj 8 miliard njerëz apo 10 miliard njerëz. Sepse sipas gjasave, planeti nuk është i aftë që të mbaj një sasi të madhe njerëzish. Bile do t'ju them, ne kemi bërë emision atë të Guidestone, dhe nëse mbani mend, dhe ku tregohet që në ato gurët e Guidestone'it shkruhet që në këtë planet duhet jetojnë maksimumi 500 milion njerëz. Pra i bie as gjysmë milioni. Megjithatë, pra jo 1 miliard, jo 8 miliard, jo 10 miliard, po flasim për numra vërtet shumë të ulët. Dhe pyetja ime është, si do të organizohet njeriu nëse ne do të jetojmë 250 vjet? E dini se çfarë bëhet apo jo? Se keni iden fare. Kështu që unë nuk besoj që është për masën e gjerë, pra që të jetoj 250 vjet. E bëjnë vetëm për publicitet që të marrin disa para nga disa tipa, sepse, shiko, e para, njeriu lind në moshën 5 apo ndoshta 7 apo 8 vjeç fillon që kupton. Mirë po, deri në moshën 30 vjeç njeriu nuk organizohet dot, nuk e organizon dot jetën, dhe do t'ju them se përse. Janë të rrallë ata njerëz që organizojnë jetën nga mosha 20 vjeç. Sepse deri në moshën pothuajse 85% të popullatës në të tërë botën, deri në moshën 30-35 vjeç nuk kuptojnë asgjë, sepse dikush studion, shkon në universitet dhe s'ka kohë që të organizohet, dikush tjetër kërkon punë nuk ka, po zvendësohet puna nga makinerit. Bile në disa zona, nëse keni vënë re, njerëzit nuk ka punë fare sepse ka një varfëri të jetë të madhe, mirë po në disa zona të tjera, ose në disa vende të tjera, ka punë, por është e organizuar me anë të si mund të quhen, të makinerive. Pra, si do të organizohen njerëzit para moshës 30 vjeç? Është e pamundur. Kështu që kur fillon mosha 30 vjeç, pastaj fillojnë dhe të mendojnë, po tani duhet të gjej punë, duhet të mbaroj sapo ka mbaruar shkollën, universitetin, dhe duhet të gjej dhe punë, duhet të shkoj atje, duhet të bëj politik apo ku ta di unë. Pra, ka 1 miliard ide. Dhe nga ky moment, shumë, po thoj pjesa gjysma e njerëzve, martohen, pra rreth kësaj moshe. Ti, në momentin që martohesh, nuk e ko të organizosh jetën tënde, po organizo për të martuar. Pra, po ta shikoni, deri në moshën 35, maksimumi 40 vjeç, njeriu është i pa organizuar. Pra, nuk ka
mënyrë se si të organizoj jetën e ti. Dhe ti pas moshës 40, fillon që të hedhësh 20 vjet kontribute, që të dalësh në pension 65 vjeç dhe ja, erdhi. Thuhet që mesataria është 80 vjeç në botë që jeton njeriu, por s'është e vërtet. Sepse, për shembull, nëse do ta shikoni, statistikat flasin në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, por edhe në vende të tjera, përreth mosha mesatare është rreth 75-76 vjeç. Pra, ti do jetosh edhe 10 vjet të tjera dhe kaq me një fjalë për të ngrënë pensionin. Dhe tani, në qoftë se kanë shpikur këto ilaçe që të bëjnë që njeriu të jetojë deri në 250 vjet. Si do të organizoj njeriu atë 200 vite që i mbeten? Si do të ja organizoj? Si? Çfarë do bëj me ato 250, me ato 200 vjet? Sepse nëse ne 50 vjet, sepse shtash më përpara, ne deri në moshën 30 vjeç nuk kuptojmë asgjë, nuk organizohemi dhe pas moshës 30 vjet fillojmë të organizohemi. Dhe 80 vjeç ike. Pra 50 vjet i harxove. Okej? Tani, 250 vjet tjera, si do t'i harxosh? Çfarë do bësh? Sepse në qoftë se e zëm sikur, okej, hajde, e bëre që jeton deri në 250 vjet. Po, sa nga këta do punojnë, sepse nesër nuk do punohet si sot. Ju e dini shumë mirë që inteligjenca artificiale ka zvencuar që tani krahun punëtor. Robotika ka zvencuar tani. Elon Musk çoi 1 milion robota tani që të dalin. Njëkohësisht edhe Amazoni. Pra, si do të organizohen njeriu nëse nuk do të ketë punë, nuk do të ketë asgjë, nuk do të di se ku do haj, çfarë do haj. Si do organizohet. Dhe tjetra që është e fundit, juve do t'ju pëlqente që të jetonit 250 vjet? Çfarë do bënit ju nëse do të jetonit 250 vjet? Çfarë do të bënit gjatë kësaj kohe? Pra, si do ta organizonit jetën tuaj për gjatë kësaj kohe, 250 vjet? Ju kujtoj që nëse jeton njeriu deri 250 vjet, ju kujtoj që një pjesë e madhe e viteve janë ato që do jesh i detyruar që që të mos lëvizësh, sepse je për herë në makinë, ose më mirë në avion, apo në eci, ose ndoshta edhe në shtëpi. Pra, si do të është vërtet si thonë amerikanët boring, ose më mirë është e rënd. Është e rënd vetëm ta mendosh, merr mend ta bësh. Me një fjalë, ndoshta është truri ynë që ka, ose jeta jonë dhe truri ynë që ka organizuar këtë jetë që ne jetojmë për këtë kohë zgjatje. Por megjithatë unë do të dëshiroj një komentin tuaj. Ju, çfarë mendimi keni? Mundet ju do të jetoni 250 vjeç dhe mundet që njeriu të jetojë deri në 250 vjet? Pres komentet tuaja. Pres është një argument vërtet shumë delikat, ndonse unë jam i bindur si thash që është për disa që të jetojnë 250 vjet, jo për ne, që të shkojnë në mendje atyre që thonë, "Okej, tani po e bëjmë." Por për ne, njerëzit e gjorë të thjesht nuk ka shans. Pastaj këta po ecin, jo vetëm këta japonez, por gjithë bota po ecin kundër natyrës. Po shpërbëjnë atës mënyrën sistematike të njeriut, pra që ecën me hapin e krijimit ose të krijuesit. Dhe unë mendoj që të marrësh një hap të tillë, padyshim do të ndodhin probleme të rënda. Nuk e di çfarë, por mundet që të shkatërroj dhe racën njerëzore. Ta shkatërroj vetë qeliza, vetë njeriu, vetë natyra, vetë krijuesi. Pres komentet tuaja. Ditë mbar.